Grupi i punës për ndryshimet kushtetuese vazhdon me punë. Pritet finalizimi i rregullores dhe metodologjis për monitorimin e punës në ditët në vijim. Vëmëro dhe, dhe pëmëneja nuk delegoj për në këtë grupë dhe mbetet në qëndrimin se në këtë përbërgje parlamentare nuk do të ketë ndryshime kushtetuese. Nga opozita, sot kanë komentuar dorheqin e Kryeministrit Kovacevski dhe nëse kanë në kontrol deputetet social-demokrat për të votuar pro ndryshimeve kushtetuese. Točno e, deka Kovacevski podnel ostavka, a Talat Gjaferi mu e iskinal. Êshtë e sakë se Kovacevski ka dorzuar dorheqin, kurse Talat Gjaferi e ka grisur mos të gënjen opinionin. Le të tregoj Kovacevski se si është të grisur dorheqja dhe si shkoj në shëba dhe në fund të letë të thot para opinionit, se cilët janë deputetet lësë dhe mës nga njësia zgjedhore 1 dhe 2 dhe disa nga njësia zgjedhore 4, që kanë thënë se nuk do të votojnë për ndryshimin e kushtetutës. Kryetarja grupit të punës Margarita Casa Nikolov s'ka gjestë qaroj se nuk ka një apat kur duhet të përgaditet njësma për ndryshimin e kushtetutës, por paralemroj se të konstatohen parimet do të intensifikojnë punën. Për disa javë të ardhshme qeveria pret vërtetimin e tekstit, i cili do të publikohet, do të futet në debat publik dhe do të dorëzohet në kuvent. Grupi i punës numëron 23 anëtar, 10 janë ekspertë të drejtës kushtetuese dhe ish gjykatës në gjykatën kushtetuese, 10 përfaqësues të partive politike dhe nga një përfaqësues nga kabinetet e presidentit, ministrisë së jashtme dhe sekretariatit për çështje evropiane.